Disa ditë pas sulmit me thik në qytetin perëndimor të Solingenit, kancelari gjerman Olaf Scholz, përmes një deklarate bëri të ditur se deportimet e migrantëve të jashtëligjshëm do të rriten. Deportimet duhet të përshpejtohen me rregullore ligjore nëse është e nevojshme, tha Scholz. Kancelari gjithashtu kërkoi zbatimin e ligjeve ekzistuese për migrantët që aplikojnë për azil në Gjermani. Ai tha se do të krijohet një grup i posaçëm që do të studiojë këtë çështje. Në sulmin me thik të së prind të së kaluar në një shesh në qendrën e qytetit të Solingenit, mbetën të vrarë 3 njerëz dhe 8 të plagosur. Autori dyshuar i sulmit është një 26 vjeçar me origjinë nga Siria. Sipas agjencisë gjermane DPA, 26 vjeçari u dërguar në paraburgim me urdhër të gjykatës. Sulmuesi i cili dyshohet se është antar i grupit terrorist të Shtetit Islamik, raportohet se ishte parashikuar të deportohej në Bullgari pas mbërritjes në Gjermani në vitin 2022, por policia nuk arriti ta lokalizonte atë.